Mbi 1000 mjek kanë lënë Shqipërinë dekadën e fundit për të punuar në Gjermani dhe në vende të tjera të Evropës. Eksodi nuk një të ndalur jo vetëm për mjek të rinj, por edhe ata me përvojë. Qeveria vendosi politika se si të frenoj largimet e mjekëve të rinj. Për ata që do hyjnë vitin e parë ka vetëm një zgjedhje, nuk ka zgjedhje tjetër. Nëse duan të studiojnë mjekësi në universitetin publik, studimet i ka aq sa janë dhe pastaj për të pajisur me diplomë duhen edhe 5 vjet në shërbim të këtij populli. Ndërkohë që për të gjithë ata që janë në proces, vitet janë më të ulta, patjetër që nuk undalohet e drejta atyre që janë aktualisht në universitet që të largohen në rast se duan largohen. Por për vitin dhe vitet e mbetura do duhet paguajnë një tarifë tjetër. Maturantët që do të zgjedhin mjekësinë tashmë kanë kusht punën e detyruar në edhe 5 vjet pas studimeve. Në të kundërt, nuk mund të aplikojnë për këtë program studimi. Por studentët që ishin për mjekësi nuk mund të pranonin një vendim të tillë, i cili kaloi me procedurë të përshpejtuar nga parlamenti, mes debatesh dhe protestash. 71 vota pro, 23 kundër, asnjë abstenim, miratohet parlamenti i Turpit. Parlamenti i Turpit. Parlamenti i Turpit.